jemi përsëri së bashku, do të shkojmë edhe njërë tjetër live me Rogozhinën dhe Peqinin, atje ku nuk ka përfunduar ende procesi i daljes e të gjithë të dënuarve që përfitojnë nga amnistia. E kam Ortensën në këto qaste, më thuaj Ortensa, ka pasur një grup të këtyre të dënuarve që janë larguar tani më, apo jo? Përshëndetje Sidorela, po ka nisur duhet thënë tashmë procesi i largimit të burgosëve që kanë përfituar nga amnistia penale. Pritet të dalin sigurisht ende të tjerë, por ajo çfarë në fakt kemi vënë në re kanë qenë persona të rënduar nga ana gjendje psikologjike, të përlotur dhe sigurisht me zipristin që të bashkoheshin me familjarët e tyre ka pasur nga ata që njësoj si zotria që në intervistuam më herët nuk shprehen pozitivisht dhe sigurisht kanë revoltën e tyre se takon veprat që ata kanë kryer dhe viteve të burgimit që janë dashur të kryejn, por e rëndësishme është që tashmë janë të lirë, pritet të dalin nga momenti në moment edhe të burgosurit e tjerë. Në fakt ajo çfarë do doja të tregoja nga përveç sendeve të personale ka nga ato të burgosur që sigurisht gjatë kohës këtu kanë kryer dhe punë të ndryshme ku sigurisht në burg mund të fitojnë edhe para përmes punëve që ata kryejn. Një ndër punimet është dhe këtu një zotrie që ishte mjaft e revoltuar, megjithatë me sa duket nuk ka ardhur akoma dikush për ta marrë, por shikoni pak ndër punime dhe ka qenë tepër i vendosur për ta marrë me vete dhe tepër i kujdesshëm dhe në momentin që e ka pozicionuar është një komodinë e realizuar nga ai në gjatë burgimit. Kishte rreth 15 vite mos gaboj ku ka vuajtur dënimin, ka dhe emrin e gdhëndur, është në fakt Ina Çela. Nuk e dim nëse është emri i zonjës së tij apo i vajzës, por është një punim i realizuar brenda mureve të burgut ku zotria ka preferuar, ka dashur që ta marrë me vete një komodinë realizuar gjatë viteve që ai ka vuajtur dënimin, një shenjë kjo si kujtim për të kujtuar të kohët vështira që i është dashur të kaloi dhe ndërkohë është ende në pritje për të pritur familjarët e tij. Në fakt unë rrethëksova edhe pak më herët që nuk është se këtu në burgun e Peqinit ka një numër të lartë të familjarëve dhe kjo për faktin dhe kjo në fakt është vërejtur dhe në momentin që këta të burgosur kanë dalë, vetëm dy prej tyre janë pritur nga familjarët, një prej tyre është ende në pritje, është zonja Natasha që ne intervistuam pak më herët, ndërsa të tjerët janë dashur që ashtu siç kanë dalë nga burgu vetëm, të drejtohen për të gjetur rrugën drejt shtëpisë së tyre, po ashtu vetëm. Fëmijët me sa kanë na kanë thënë kanë në emigrim dhe nuk ka pasur askënd, nuk ka ardhur askush që t'i pres. Edhe zotria që ju shikoni që ka lënë sendet e tij personale, por edhe një tjetër zotri që doli pak më herët i revoltuar dhe me lotën në sy kur e kemi pyetur se kë donte të shikonte në momentet e parë të daljes nga burgosh, pyetur fëmijët, por nuk i ka këtu dhe ashtu siç doli nga burgu me ato tre valixhet e tij, kanë marr rrugën i vetëm. Pritet të dalin nga momenti në moment edhe të burgosurit e tjerë që përfitojnë nga amnistia penale, është në fakt të gjithë të punonjësit e policisë e drejtorisë e burgut të Peqinit, në fakt do të thënë ka qenë një moment mjaft prekës, duhet thënë, sepse duke qenë se këta të burgosur kanë shumë vite që vuajnë dënimin në këtë burg, janë familiarizuar dhe me punonjësit këtu dhe sigurisht është dhe një pritje që u bëhet në momentin që ata dalin nga institucioni.